Tani që të gjithë janë mbledhur dhe drejt teje janë të gjithë sytë, ti po sheh habitur mbi një ekran çfarë mbart për ty secili shpirt. Nuk është kaq e thjeshtë të flasësh për ty. Ti je një kaos vërtet i zhurmshëm dhe nga ana tjetër, sërish ti ke zemrën ku dashuria ndihet dukshëm. Je ndoshta ai që bie më tepër në sy, për veçantinë e karakterit që mbart, për impulsivitetin dhe natyrën rebele, por edhe për shpirtin e brishtë sakaq. Je ai njeriu që punës s'di t'i thotë jo. Përfshihesh aty kudo me 100%-in tënd. E sërish je ai që kur truri ta thotë, bën revolucion në çdo kohë e çdo vend. S'ke frikë nga sfidat, ti nuk njeh kufi. As peshore nuk mban për dashurinë. Nëse zemra ta ndien se diçka duhet bërë, ti ke guximin, ke forcën, ke energjinë. E mbase mjaftueshëm nuk ta kemi thënë, por te secili nga ne ti ke dhënë mësime. Për mënyrën e veçantë që ti di të duash, për të vërtetat që i thua pa filtra dyzime. Kaluan plot 30 vite Jon, nga dita kur ti u bëre i joni, nga dita kur familja jonë e madhe, bekim të vërtetë për gjithë jetën mori. Ke lindur pikërisht një ditë para babit, ai në 26 prill e ti në 25. Si për të dëshmuar se ati i paraprin dhe për të na dhënë dy dhe jo veç një festë. Shëndeti të sprovoi kur ishe fëmijë. E shtrati i spitalit të mbajti shumë gjatë. Dhe sërish e gjete mënyrën të bëje për vete njerëz që nuk i kishe familje, as gjak. Ti zure vend në zemra që nuk i njihje më parë. Ti pjesë e familjes u bëre edhe në familjen tjetër. Se zemra jote e pastër Jon, e donte dashurinë, fisnikërinë dhe jetën. Të gjithë sa jemi mbledhur në këtë tavolinë, por edhe shumë të tjerë që nuk mund të vinin, të gjithë biem dakord, s'do ishim njësoj, nëse s'do të kishim, nëse s'do të njihnim. Mirë, mirë, nuk është nevoja të buzëqeshësh kaq shumë, se nuk je i kulluar o kapedan Joni. Ke edhe ti ato momentet e tua, momente kur papritur të kap trefazori. Në ato momente askujt veç Teas nuk ia mban të të rri afër. Bën mirë që ta dish, se je pak i frikshëm kur bëhesh nevrik, kur ëngjëlli papritur kthehet në bishë. Janë 30 vjet ama, sot 30 të plota, të cilat i ke shkruar ashtu siç di ti. Njëzëri të urojmë gjithë lumturinë që mban bota, e fat pa kufi për ty zemër flori. Joni, përshëndetje. Të uroj dhe 100 për ditëlindjen. T'ia kaloni mirë. Edhe ça të dëshirojë zemra aty. Edhe 100 tjera. Joni, shpirti i nënës. Nëna të do shumë dhe 100 pranvera pranë nesh. Edhe 100 vjeç dajo ja jon. Edhe 100 dajo jon. Më i mirë në botë. Botë. Vlla, gëzuar ditëlindjen u bësh dhe 100 vjeç. Goodbye. I dashur dajo, të uroj nga zemra shëndet, të dua shumë. Një që edhe 100 të vesh. T'ia kalosh mirë. Të uroj gjithë mirat. Dhe të dëgjofsha për herë të mirën dhe më të mirën nga ty. Të përshëndet dajua, kalofsh mirë. Përshëndetje Vllacko! U bëfsh edhe 100 nga familja Hoxha! Edhe 100 vite! Uroj mami Kristin edhe 100. Edhe 100. Edhe 100 Kristi. Bravo! Pacim Kristi edhe 100. Kush i nuk ka shkret, kush i mori me një se më dhe pret. Është e vështirë shqipe, nuk është e lehtë, nuk e keni shumë vetë, se s'u në bëm vetë. Femra, E kush jo, me 30 vjet. Martohu që të të rritë 30 vjet shoqërues. Marto kush o s'ke ç'po tani, në halli e ke veti. Të gjithë thonë mos u marto, po tani. Erdhi ora, bombë me sahat. Si dua 30 vjetori, pavarësisht se janë saru, ne do të durojmë prapë. Do, po si është kaq shumë. A ulësh pak dozën. Edhe 100 kush është çdo zemra. O kusho! Hape telefon! Apo që ku i në Angli, se hapa telefonin, ha? O kusho, edhe 100 vjet vëlla. Edhe 100 vjet. Joni, ti sot ke ditëlindjen dhe tezja të uron veç dhe 100 vjeç, fat, mbarësi dhe shëndet. Të dua shumë zemër, 100, 100, 100, puth tezja fort. Kalofsh sa më mirë. O kusho, edhe 100 vjeç ore. Joni, ti sot ke ditëlindjen, e Lea të uron dhe 100 vjeç të veç, e t'ja kalosh sa më mirë me familjen tënde. Joni, edhe 100 vjeç vëlla. Të uron Dajvan Alar dhe 130 vite të tjera. Fat e mbarësi në jetë. Edhe uroj t'ja kalosh sa më bukur. Hajde të përshëndes Dajva fort. Joni, gëzuar ditëlindjen, edhe 100 vjeç nga Dajva e të gjithë neve. Gëzuar të plotësoshin gjithë dëshirat e çfarë ke në jetë. Gëzuar. Un bacio. Edhe 100. Edhe 100. Edhe 100. Edhe 100. Jonin do ma përgëzoni dhe do ma përqafoni dhe do ma puthni sikur jam atje. Ju përqafoj të gjithëve, më puthni Jonin, më puthni Parion, te ne puth vetë na lag. Ju përqafoj të gjithëve. Kalimera. Edhe mirëmëngjes. Qofsh mirë me shëndet. Sot të uroj të bësh 100 vjet me të gjitha dëshirat që do të plotësuara. Në rrethana të tjera do isha atje tani. Megjithatë, të dërgoj shumë të puthura edhe shumë urime nga zemra ime. Χρόνια πολλά, ξαδερφούλη! Να τα εκατοστήσεις, ό,τι επιθυμείς, ό,τι καλύτερα σου εύχομαι. Με ανθρώπους γύρω σου να σε αγαπάνε και με μια καλή κοπέλα. Να είσαι ευτυχισμένος, να είσαι τυχερός και ό,τι αγαπάς να έρθει στη ζωή σου. Φιλάκια πολλά. Σ' αγαπάμε. Φιλιά! Ore braze. Ça bën? Sikur se din ça po bëdhin ashtu. Po din po feston, ça po feston. E, e di fortën e mamit ti. Mori telefon mua. Shpejt Joni ta bëj që ka atë video në tha mua se ka ditëlindjen. Po mirë o maj thash, unë avash ta bëj unë thash, qetëso. Dëgjo këtu tha, Kristian, Paro, pastaj në fund fare thot, e diti pika pika, Sokol. Çfarë të muj maj thash, që mirë thash. Po tha se ti e di tha që unë jenë të ngatroj emrin tha. Ngatron emrin ma gjithmonë. Po ça të bëjmë? Nejse. Të kalojmë gjithë temë e ditës. Ti e di që nuk të dua shumë fare. Ishte vështirë gjëja në asaj fjale, ke parasysh. Se emocionet për vllanë, ti e di se si janë. E mba mend kur i bëre ato surprizën testi, që s'gjeje fjalë t'i thosha, edhe mua s'më dalin ato fjalë. Po t'i bie shkurt fare unë, të vesh edhe 100 vjeç zemra ime. Të dua shumë dhe kalofsh sa më bukur sot. Të dua shumë shumë. Edhe 100. Edhe 100, edhe 100. Dajo edhe 100, të uroj nga zemra shëndet dhe dashuri në jetën tënde dhe faleminderit që je dajo më i mirë në botë. Dashur Joni, jam marrë malli shumë për ty. Dhe mezi pres të takoj në një ditë. Po sot do të them diçka më të veçantë, që të kam shumë xhan. Të dua shumë, edhe të uroj dhe 100 për 30 vjetorin. Uroj edhe ti bëre si puna jonë. Të përqafoj shumë fort. E mezi pres që të festojmë së bashku e të kënaqemi. Je shumë, shumë i çmuar edhe shpresoj që më shumë djem të jenë si puna jote. Buzëqeshja jote se ka sjellë kaq shumë gëzim në zemrën tim për gjithë këto vite. Mezi pres të takoj, të përqafoj të dua shumë. Gëzuar. Hello, para së gjithash mos më shaj. Do me thënë e di që do më shash, po mos më shaj shumë. E para kjo, e dyta, uh, Të gjitha këto që dëgjove dhe që pe tani janë copëza të një jete që ti e ke ndërtuar me me dinjitet edhe me me djersë, si i themi ne. Janë plotësisht të merituara edhe janë uh, disa sekonda të mbledhura uh, të një jete të tërë. Janë disa pjesëza të vogla që kanë si qëllim të dërgojnë dashuri të madhe. Unë jam e sigurt që çdo njëri nga nga këta persona të cilët sot kanë uruar ty, kanë dashur me gjithë shpirt që të jenë të pranishëm në në këtë që jetojmë sot, që të festonin bashkë me ne. Tani, meqë unë jam e fundit edhe do ta mbyll për sot, ë për sot. Do ta mbyll për tani, domethënë. Ë dua të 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 them që E se unë kam shumë gjëra për të të thënë, po dua ta përmbledh pak të gjithë atë që kemi jetuar edhe të gjithë ato që uh, kemi kaluar ne deri sot. Unë jam pa fund krenare për njeriun që je bërë, jam pa fund krenare për gjër, gjërat që ke krijuar, edhe jam pa fund krenare për uh, faktin që Edhe pse humbëm kolonën, nuk i prishëm asnjëherë themelet. Dhe ato themele vazhdojnë të jetojnë të forta edhe sot e kësaj dite dhe unë nuk mund të jem më e lumtur se sa kaq. Ë, uh, tashi siç e the dhe ti, kam 30 vjet që të duroj. 32 në rastin tim. Por që gjithsesi po të duroj, nuk nuk kam ça të bëj. Uh, nuk do të të them me një nuse, se siç ti e di dhe ta kam thënë disa herë, nuk të merr njeri, nuk është njeri aq budalla sa të marri ty. Por, por uh, uroj që realisht të takosh dikë që të jetë i denjë për shpirtin dhe zemrën që ke ti. Uh, mua më akuzojnë gjithmonë dhe thonë që se ti Jonin e do më shumë, ti Jonin e ke më shumë xhan. Uh, pavarësisht se në fakt nga të, të katërt ju ti je ai që më lodh më shumë, ti je ai që më acaron më shumë dhe ti je ai që më uh, më sjell më shumë probleme. Por nuk e shikojnë njerëzit këtë anë, shikojnë vetëm pjesën tjetër. Gjithsesi. Uh, ajo që do t'ju them unë sot edhe gjithmonë të gjithë këtyre njerëzve është që ata nuk do ta kuptojnë asnjëherë Se si kur të gjithë kujdeseshin për zemrën tënde, ti shërove timen. Unë të dua sa bota.